pisanë dhe fatusi. Këta djemë, jënë ordë të zboshë në njëve. O Albert! O Mor! Njerës që më kanë kulturë në futbol, për kanë edhe një traditë të vjetër në si... E moj men, do në thonë si fmi, kena rritë dë qysh me i agjë agjë. Në të porë. Në të nëmë atë porë, në të jumë punë në historikë. Në universiteti, qysh, kjo punë i ka shumë atë. Se... Dy klube tifozve, ka qenë Prishtina dhe... Shqiptarë dhe Shqiptarë. Shqiptarë. Edhe që pe vitëm 90-a kanë... Janë përmërkullit. U përpara stadion Prishtina, së me mësa mëjnë, nuk kanë shumë veç me shpreja më lekshin kundër regjimë. Tha të me hekra stadionit ka qenë i rëtheku. Mune e kom qenë prezent nashe. Kanë shumë i vogël e mojnë. Pare me sene pazar. Pazar e Prishtinës. Ka kontribu shumë për Prishtinë. 99 e tutje. Si emër ka egzistu, mi po fond t'i shkronjave mas... Që e ka pas emër? Po, që e për...